Përshëndetje dashurmit dhe mirëserët në emisionin Aventurat e Julit, dita 88. Jemi në Borsh dhe sot do flasim me një profesor të njohur, me profesor Benin, për jetë gjatësin në Borsh. Përse borshiotët jetojnë kaq shumë, si mund të jetoni dhe ju kaq shumë, dhe të gjithë shpjegimin biokimik dhe fizik se përse të gjitha këto ndodhi. Shijoj jeni. Këtu me ne është profesor Benin. Përshëndetje. Përshëndetje. Me se merren në jetë? Kam qenë profesor aty, në vend biologji. Tash jam pension, jam ditë sa horë shumë në universitet privat. Po këtu vinë në Borsh vit për vit, sepse është një vend i shkëlqyeshëm, si thua, ka bekuar Zoti këtë vend aty. Edhe vetë banorët e këtij vendi jetojnë shumë gjatë. Gratë këtu janë të shumë të zakonshme 90 vjeçare. Bile dhe burat jetojnë me 85 e kusurat. Edhe kjo falë disa faktorve kryesorë. Edhe nëse dhe lidheshe me fjallë e fundit të shkencës, jetë gjatësia, dhe më dhenë, është shprejt, dhe më dhenë, në përmjet 4 faktorve, dhe më dhenë, në përmjet ndëjtjes në një vënd që është pa lënd toksike dhe kimike, në një vënd të pasër, atërë kur njëri jo e dyta, kur njëri jo ushqiet betë me ushqime bio, dhe më ushqiet samë naturale, dhe e treta kur njëri jo dita menagjoj mirë stresin. Dhe e katra është ajo që njëri jo duhet të lëvizi shumë, të bëjë dheri 10.000 hapa në ditë, dhe të katër këto bëjnë që jetët të zgjatet shumë dhe vdekja të ruhet vetëm në ndërgjegjen e tyre. Tani, me që më dha fjala si moderator, unë do të ishte të jepshe fjalën e fundit që është dhënë në Francë, në Paris, i është bërë një simpozium, edhe aty meshin pjesë gjithë gjeriatrit janë ato mjekë që meret me moshën e tretë, me studimin e moshës së tretë, domethënë me studimin e jetëgjatësisë së njeriu. Edhe në këtë simpozium arrit ky konklizion, se kryesoria është që njeriu duhet të ushqehet me ushqime bio, samë naturale. Domethënë vetëm natyral, jo ushqime të cilët i merren domethënë nga njeriu dhe i merren nga serrat, të cilët i ushqejnë bimët me nitrate dhe me superfosfate e me plot të tjera. Kështu që ata janë shumë të dëmshme. Prandaj edhe është shprehur, është theksuar në këtë simpozim që gjëja më e mirë është të ushqesh vetëm me ushqime samë natyrale. Për shembull, natyralet janë çikoria, radhiqa, lipjetra, pa plot argjinarja. Më tepër nga këto, vlen pikrisht ato si pas fjalës fundit të shkencës, vlen pikrisht ato zerzavate dhe fruta, të cilët kanë atë që quhet grupi metil. Grupi metil është kur atëre kur në trupin e tyre ka një atom karbon dhe tre atomi hidrogen. Dhe grupi metil domethënë është përgjegjës për domethënë për gjithë përvojtjen e energjisë, për përfitimin e energjisë të trupit njeriu, për detoksifikimin e gjithë trupit nga lëndë toksike dhe kimike, për ripritjen e qelizave, dhe mbi të gjitha domethënë për pastrimin e ambientit, domethënë për pastrimin e trupit njeriu nga gjithë lëndët toksike dhe kimike. Dhe kjo është më e rëndësishme aty. Sepse duke ngrënë ato ushqyer që janë samë natyral, atëherë në trupin e njeriu formohen dy antioksidantë shumë të fuqishëm, që quhet njëra quhet nikotinamidi i adenozinës si dinukleotidës dhe glutation peroksidaza. Të dyja ato antioksidantë e pastrojnë trupin komplet nga lëndët toksike dhe kimike. Dhe kjo është më e rëndësishme për njeriu. Duke bërë një gjë të tillë, domethënë njeriu i ka bërë një nder vetes tij. Edhe kush e përmban këtë grup metil që tashon dhe që shton jetën e njeriu. Siç të thash më parë, domethënë duhet frutat e zavat të jenë sa më natyrale. Mos ushqejnë domethënë me nga dora e njeriu, po ti ushqej vetë në natyrë. Për shembull, siç thash më parë, janë çikoria, radhiqa, argjinarja, ato që i rrit vetë natyra. Dhe do të jepse vetëm një kuriozitet,
Por exemplo, në Sardenjë, Sardenja jetojnë shumë gjatë, shkojnë në, janë 100 vjeçarët aty, janë 10 herë më shumë se sa në Kaliforni, dhe janë pothuajse të prapërt 100 vjeçarët me ishujt e një ishujt japoneze të Okinavës, dhe aty jetojnë shumë gjatë. Por në Sardenjë kanë si shprehje që ata thonë pane dhe qikore. Përfitoni se sa e rëndësishme është qikoria, që është e natyrës, domethënë sa më e gjatë aq më e mirë. Gjithashtu në këtë grupin e metilit që këtu futen dhe gjithë ato zezavate për shembull që kanë glukosinat, është një substancë që edhe kjo hyn në antioksidusit që pastrojnë trupin. Për shembull brokoli, çikoria, spinaqi, plot edhe repa e kuqe dhe shumë të tjera që bëjnë një gjë të tillë. Përveç sa në grupin me tim, pasaj kanë edhe peshku, pak veza, për me të gjitha e kanë ato fruta të cilit janë me ngjyrë të kuqe edhe në vishnje. Sidomos, rushi i kuq është i mrekullueshëm, sepse rushi i kuq ka një substancë që quhet resveratrol, e cila bën zgjatjen e jetës së qelizës. Përveç sa këta është boronica, është manaferat, mjedra, është shega, është mani i zi, gjithë këto kanë atë grupin metil që bëjnë mbi të gjitha bëjnë pikërisht si thashë më parë detoksifikimin e trupit njeriu. Dhe e dyta pasaj mas kësaj vjen kur njeriu bën paqe me veten. Domethënë kur dita menaxhoj stresin. Dhe si mund ta bëj? Njeriu do ta bëj këtë vetëm duke duke mbjell që në mëngjes, duke mbjell mirësi, gëzim dhe optimizëm. Pra, duke rezatuar vetëm optimizëm dhe gëzim. Dhe se në të kundërmi, në qofë si njeri u mbjell në një ndjenjë të keqe, për shumë të smiri, natë ose zëmërim, atëre gjatë gjithë ditës, ai do të bjerë në një vakum vlerash morale dhe emocionale dhe do jenë konflikt shpirtëror, si me veten e ti, ashtu me të tjerët. Sepse sipas ligjit drejtësisë universale, ky njeri me këtë ndjenjë do të rriqet nga ngjarje, nga rrethana dhe nga njerëz, të cilët janë më i val me ndjenjën e tij. Dhe kjo quhet në biologji quhet empatia e neuroneve, ku neuronit njohin të ngjashmën e tyre nëpërmjet fushave magjetike, fushës kuantike dhe dritës. Dhe thuhet ajo që thuhet domethënë çfarë ndjenjë do mbjellësh, atë ndjenjë do korrësh. Dhe e treta pasaj është ajo që njeriu do të bëj sa më tepër lëvizje, domethënë të ecin në ajër të pazar. Dhe si mund ta bëj këtë? Ai domethënë duke ecur shpejt është gjë më e mirë, domethënë sikur shkon me vonesë në punë. Dhe ajo që është më e rëndësishme sepse duke bërë njeriu një gjë të tillë, duke ecur shpejt në ajër të pazar, duke bërë deri në 10 minuta në ditë, aty krijohen dy hormone të rëndësishme, një e kockës që quhet osteokalcina dhe një e muskulit që quhet irizina. Të dyja duhet bashkë bëjnë që të forcohen edhe muskulit edhe kocka. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, domethënë për moshën duhet filluar që nga mosha 50 vjeç e sipër, është shumë e rëndësishme një gjë të tillë pikërisht për këtë dy arsye. Përveç kësaj, duke bërë një ecje, domethënë deri në 10 kilometra, aty vjet në harmoni janë dy hormonat e urisë, që njëra quhet grelina dhe njëra quhet leptina. Dhe po sigur në harmoni këto dy hormone, atëherë trupi njeriu të pëson deficit edhe smuret. Andaj është shumë e rëndësishme, domethënë lëvizja e me domethënë bësh deri në 10,000 hapa në ditë. shumë e rëndësishme pasaj për të gjitha këto kanë edhe nëse njeriu domethënë ditë të bëj rësin të bëj paqe me vetveten, domethënë bëj atë që kanë bër njerëzimi 2000 vjet përpara, që quajtur katarsis, domethënë shërimi i tensionit emocional. Dhe nëse njeriu bën një gjë të tillë, ai arrin në gjendje shlirimi dhe ndriçimi nga çdo domethënë emet fizike dhe emocionale. Prandaj është shumë e rëndësishme që menaxhimi i stresit është shumë i rëndësishëm për njeriu. Dhe si mund bëhet kjo katarsis? Qen, katarsis mund të bëhet fort mirë, siç thash, domethënë kur njeriu bën paqe me vetveten, që në mëngjes bën paqe me vetveten, kur hedh marr pakrave çdo gjë, u dogj, u prish, u thye, domethënë kjo quhet edhe shlirimi i tensionit emocional. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për njeriu. Kjo duhet ta bëj patjetër njeriu, ose me forma shumë të thjeshta, domethënë
Në sinjëri ju aplikon për shumë meditimin, gjatë meditimit, është lirohet energji pozitive, a më në, njëri ju bërë dhe pakje me vetë vetën. E shumë rëndësishme kjo gjë. Po thëse në gjithë botën tani, dhe më dhe aplikohet meditimin, në shumë bëndet botës, në Francë, në Angli, është futur situashtë si dek studimi, meditimi. Format, gjithë format e meditimit, deri në formën e fundit fare që quhet e Nirvana, ose një nga format e tjera e kujmazi që quhet Zen. Domethënë ka platforma të cilat gjithë këto e ndihmojnë domethënë studentin ose njeriu domethënë që ta hedhë më pak ka çdo gjë të bëj paqe, sepse mbi të gjitha domethënë shkencat, teoria e fundit e shkencës është kjo që njeriu e vret më shumë stresi dhe stresi më vërtet është armiku kryesor, sepse nëse njeriu stresohet, atë në trupin e njeriu të shtyrohen disa hormone që janë shumë të dëmshme për trupin e njeriu, si për shembull kortizoli, adrenalina, glukokortikoidi, edhe gjithë këto çfarë bëjnë këto në trupin e njeriu formojnë një enzim që quhet angiotensina, të cilët angiotensina bën që të rrisi tensionin e gjakut, të ngushtojë edhe gjakut në këtë mënyrë rritet tensioni i gjakut. Pamën, po ushtua kortizoli, po ushtua glukokortikoidi, po ushtua adrenalina, atë të gjithë këto bëjnë që të thyejnë kocat më kollaj, të shkaktojnë ulcer, të thyejnë, domethënë ngrihet tensioni shumë, shkaktojnë smurje të zemra, shkaktojnë bile nga këto shkaktojnë dhe shpejt dhe iktus. Shumë gjëra ndodhin pikërisht sepse njeriu nuk është në gjendje vetëm të ta menaxhojë mirë stresin. Bile njerëzit shpeshherë shëndoshin shumë nga stresi, ama shëndoshja e tepërt është harmik për trupin e njeriu. Pikërisht sepse njeriu me këtë gjendje nuk punojnë mirë veshkat, nuk punojnë mirë zemra, shkakton diabet e plot të tjera. Andaj është shumë e rëndësishme në këtë gjë. Dhe pra, nëse njeriu unë do të dëshë ta mbyllsh me pak fjalë, nëse njeriu jeton në ajër të pastër, çka kuptoj me ajër të pastër? Domethënë në një vend të cilë nuk ka lëndë toksike fare. Për shembull boshi nuk ka fare lëndë toksike. Ma nuk ka dioksid karboni, nuk ka dioksid azoti, nuk ka metan, nuk ka ksilen, toulen, benzobiren, nuk ka dimetin nitrozamin, por me të gjitha nuk ka radon, dhe radoni është një element i gaz që del nga zbërtimi i fundit i uraniumit që është shumë i dëmshëm. Dhe pikërisht boshi nuk ka asnjë nga këto elemente. Dhe kjo është një mrekulli që Zoti ka falur këtij fshati. Edhe prandaj dhe është shumë e rëndësishme. Përveç asaj që thashë, vetja në ajër shumë të pastër. Sepse pikërisht ajri i keq, ajri i rëndë shkakton edhe atë që quhet efekti serë. Dhe përkëtoni se çan do të me efektin serë. Në efektin serë bëhet ajo që anglezët e quajnë disruption chemical hormone. Domethënë, nga formimi i gjithë këtyre lëndëve toksike dhe kimike, do nga bashkimi i tyre formohen çdo ditë formohen 1000 elementë të rinj. Prandaj edhe anglezët e quajnë në këtë mënyrë disrupting chemical hormone. Formohen lëndë të tjera kimike të cilët ato bëjnë një gjë shumë të dëmshme për trupin e njeriu, sepse të gjitha lëndët kimike që formohen kanë në përbërje të tyre kanë atë që quhet unaza fenole. Dhe unaza fenole ndodhen edhe pikërisht edhe tek hormonet maskullore dhe hormonet femërore të gruas edhe të njeriu. Të gruas janë estrogjeni dhe progesteroni, dhe të mashkullit janë testosteroni. Dhe unaza fenole ndodhen këto dy këto, domethënë edhe tek estrogjeni, edhe tek progesteroni, po ndodhet edhe tek testosteroni. Dhe kështu që këto unaza fenole të lëndëve toksike, lëndë kimike formohen nga kjo që thash unë. Në jam bjetë shumë të ndotër, atërë këto ndërynë pikërishë, ndërynë tek estrogeni dhe tek testosteroni i mashkull, ose e nxit ose e frenon. Dhe këto pasaj shkaktojnë të gjithonë tumore, që është shumë e dëmshme për trupin e njeriu. Të gjitha këto ishin faktore të jashtëm, të cilët mund të ndikojnë pasi lind njeriu, po dënaja. ADN-ja, çfarë roli luan? ADN-ja shkatërrohet pikërisht nga këto faktorë që thash unë. Pse shkatërrohet ADN-ja? Vetë ADN-ja është bërë nga genet. Dhe ADN-ja e njeriu është e ndryshme nga njëri nga tjetri. Mamën, nëse një shkallë e ADN-s që quhet gen, një shkallë e ADN-s, nëse ajo prishet, atëherë ajo trashëgohet tek brezi tjetër. Edhe
Përveç sajtë, dim fort mirë, do më dhe që çdo shkallë e ADN-së është, si thua, ADN-ja është memoria biologjike e njeriu, dhe çdo shkallë e sajtë përfaqëson një tip të njeriu, ose i jep, do më dhe një protein, ose përfaqëson një protein, ose çdo gjë, çdo tip parë, çdo domethënë çdo gjë që formohet, edhe shumë gjëra të tjera. Pa, nëse ekziston ky defekt, domethënë ky defekt domethënë shkaktohet pikërisht nga lëndë toksike, nga stresi, kur njeriu bën një jetë polipe, një jetë sedentare, atëherë pikërisht këto bëjnë domethënë që të shkallët e ADN-s të shkatërrohen. Të shkatërrohen dhe shkatërimi i tyre pastaj trashëgohet edhe kjo pastaj je pasojë domethënë në smundje të ndryshme, në smundje që përfitorin në tani në jetë mund të ka deri në 5000 smundje. Ja që shumë prej tyre njerëzimi akoma nuk di domethënë se nga shkaktohet edhe nga vjen. Dhe pikërisht shkaku kryesor i saj është pikërisht prishja e ADN-s. Dhe kjo është shumë e dëmshme për truajin. Trashëgimia çfarë roli luan në jetëgjatësinë e njeriu? Pra mund të ketë ushqim të mirë, mund të ketë frymë të mirë, mund të jetojë në borsh, por në qoftë se është në fakt domethënë sipas fjalës fundit të shkencës, nuk ka ushqim në termë absolute të shëndetshëm, por ka ushqim më të drejtë, sepse një ushqim që mund i bëjë mirë njërit është enë për tjetrit. Dhe Shakespeare kështu thotë, domethënë një që ushqimi që është i bën mirë njërit është enë për tjetrin. Prandaj nuk ka ushqim sepse ushqim në termë absolute të shëndetshëm, por ka ushqim më të drejtë, më të personalizuar. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, pse ndodh kjo? Sepse të gjithë njerëzit kanë një ADN të ndryshme nga njëri tjetri. Të gjithë njerëzit kanë metabolizëm të ndryshëm nga njëri tjetri. Edhe kjo bën domethënë duke pasur një metabolizëm të ndryshëm nga njëri tjetri, duke pasur ADN të ndryshëm, prandaj dhe ushqimi që marrin njerëzit është i ndryshëm. Edhe nëse do nisësh nga grupet e tyre, nga katër grupet e zinj, ushqimi i njëri grupi, grupi 0 është i ndryshëm me ushqimin e grupit tjetër, grupit A ose grupit B ose grupit AB. Është shumë i ndryshëm. Pikërisht ndryshimi i tyre vjen pikërisht sepse njerëzit kanë ADN të ndryshme. Pra kanë edhe metabolizmin e kanë të ndryshëm njëri nga tjetri. Pra, nëse dikush që është nga Tirana dhe nuk ka mundësi të haj mirë dhe ushqime të mira siç hanë borë, sepse nuk mund bësh produksion masiv për 1 milion njerëz. Si duhet t'ja bëj? Kjo është shumë e thjeshtë. Njerëzit domethënë prirën gjithmonë të marrin gjëra që janë bajate, gjëra që nuk ka për 1 milion veta domate të mira në Tiranë. Jo, është shumë e thjeshtë këtë zgjedhje kjo. Domethënë, të gjitha qytetet kanë fshatra të afërt. Të gjithë fshatrat kanë zezavatet, kanë pendi, kanë kretë natyrale të natyrës. Dhe fjala fundit shkencë e këtyre xheriatëve pikërisht këtë prezvozon, që njeriu do të ushqehet vetëm me zezavatet janë të natyrës. Jo të përpunuar ose të prodhuar nga njeriu, vetëm natyrës, sepse ato janë tamam zezavate ose ushqyes ose fruta tamam të natyrës që prodhon natyra. Pra, të hajë çdo gjë që janë të kohës, të asaj stine. Pra, sa më natyrale. Dhe sa më natyrale janë pikërisht ato, dhe po ta shikosh, vlerë më të madhe të gjithë ushqyeve, të zezavateve, të frutave, janë pikërisht ato më të mira. Mund të ta bëjë dy shembull të vegjël, dy shembull të vogla. Po të marrësh për shembull ndër frutat. Fruta më e mirë po të kërcen në bosë ston amerikan, është bronisa. Pse është bronisa më e mira? Pikërisht sepse ajo është e hegër, rritet në bjesh, në 1500-2000 metra dhe është pa vend dorë nga njeriu, pra është tamam e hegër. Dhe pikërisht prandaj kjo është kaqë mirë, një mirë. Si zezavat. Ose për shembull po të marrim për shembull peshkun. Peshku që rritet në rezervate nuk është i mirë, nuk është njësoj me peshkun e egrit, sepse ndryshon si natën me ditën. Sepse peshku që rritet në rezervate ushqehet nga vetë njeriu me koncentrate. O koncentrate zën shumë shpejt, zën mykje. Dhe myku më i keq është pikërisht myku i këtyre ushqyesve që të ndrojnë për një kohë shumë të gjatë, sepse nga kjo formohet një myk shumë i keq që quhet aflatoksina. Sepse aflatoksina është lënda kimike, po myku që janë dy lloj mykesh, njëri që është shumë të rrezikshëm,
Aspergillus flavias dhe Aspergillus parasiticus, të gjithë këto formojnë të lëndë toksike që quhet, që quhet alfa toksina, që është elmi më i keq në botë. E pikërisht nga këto formohen. Bile, alfa toksina prodhohet më shumë edhe nga një shumë shumë të thjeshtë, për shumë nga mullarët e kafshë që ushqehen lopët, mjafton të bjerë pak ujë aty, dhe nga lëkshtia formohen të dy llojit mjygjes që përmendëm për parë. Edhe ato i merë i ha lopa, ne pasaj njëzit majnë dhe pinë qumshën e saj që ka të lënë toksike, që ka alfa toksini, që është shumë dëmshën për njeri. Pra me këto pak këshilla dhe me mbase pak i jetes në borsh, dikush mund të... Borshot është shumë e qëtëdishme, ata pa e ditur dhe vetë, në më dhënë, pa e ditur fjallën e fundit të shkenzë, ata ka jetuar në barës në saj fjallës fundit të shkenzë, sepse të partë të tyri kanë qenë të dalë, jashtë, për shumë në Sardej, në Sicili, në Campobasso, për Campobasso, në Celento, ku njerëzit të në shumë gjatë, ose në Greqi, dhe ki një disa fshatë, o Ikarius, për shumë që njerëzit aty jetë në shumë gjatë. Edhe ato kanë marrë për këture e fshatë, për këture e qytete, kanë marrë gjithë traditet e të ngrënit të tyre, gjithë traditet e jetesis të tyre. Dhe prandaj të partë të tyre i kanë lënë fëmijëve të trashëgimi. Dhe kjo është trashëgimi më e madhe që ka marrë Borshi. Prandaj edhe jetësia këtu në Borshi është shumë e lartë atë. Përveç sepse borshiotët jetojnë në ajër të pastër shumë, ushqen me ushqime bio natyrale, përdorin verën, si më vere kuqe është shumë e mirë, vere kuqe është... Se që përëndëmëndëm për parë shumë e mirë. Pastaj, din të menagjojnë dhe mirë stresin. Edhe lëvizin shumë. Edhe të katër rëvatorë bëjnë që edhe i gjësie të të zgjate shumë. Profesor... Bëjnë gjitha pastaj këto, Borshi ka dhe detin, që ujë i detin të në Borshi, një ujë i mrekullueshëm atë. Bile ato kimisit italian kanë shprehur sepse ujët e detit jonë janë shumë të pasur me jod edhe me i përqindje hari. Për këtërë se sa e rëndësishme është ujë i detit jonë edhe i gjithë sa zone që... Me përqindje hari? Me përqindje hari. Ndaj thonë që detit është flori? Po, përndaj, kjo zone këte është pjesë e detit jonë shumë të pasur me... Së mos me jodi, që jodi është i mrekullueshëm për trupin e riu. Profesor, se formon, ju e dini vetë që si çfarë bën jodi, që formon tiroksinën për tiroiden e plotot dhe për një tjetër. Profesor, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit ju. Na bëhet keq që na ndihmuat për sekretet e jetëgjatësisë. Ushimet mbar. Për të parë edhe një herë emisionin A Fillimi, gjeni episodet e kaluara në kanalin e YouTube-it Aventurat e Julit. Atje keni të gjitha episodet e kaluara, të plota. Gjithashtu mund të na gjeni edhe në faqen e Facebook-ut Aventurat e Julit ose në Instagram @aventuratejulit.